Tash besoj ai ka hyrë te kjo fusha po xhallarve egzorcistëve, nuk e di. Po ishte batut shumë e lezetshme, më thënë drejtën. Edhe pse ato të mia të para ishin çik më të mira, edhe i ka ardhur keq besoj se ai komedian, unë gazetar, dhe se ti kisha unë batutat më të mira ishte pak stresuese. Apo? Po, po, po. Bindur. Por se ti për mua është fan aty ai mund të bëj çfarë doj si të gjithë, po un kam siç e thash një detyrë time ndaj publikut, nuk kam asnjë flamuri, është thjesht pak detyrë. Sa gjëra duhet të thon, nuk kam fare kështu emocione ndaj këtyre qendrimeve. Edhe me Ermalin kam fol privatisht më pas. Madje i kam thënë që edhe nëse do mund të ulem dhe ta të sqaroj pozicionin tim dhe bindjet e mia dhe ato që un di për këto rrymat e reja të life coaching, kështu që mbetet ftesa e hapur. Nuk e pranoi Ermali ftesa? Deri tani jo. Deri tani jo. Se di. Po librin ke tentuar t'ia lexosh? E ke marrë në dorë, e ke parë, e ke hapur ndonjë faqe? E ke seriozisht apo? Po. Po ç'to? Tani. Ska asnjë gjë. Nëse gjithat marketingu. Po pikërisht, edhe tani vazhdojmë bëjmë atë gjë në fakt, kështu që. Por megjithatë ka ca gjëra që ja kam thënë edhe atë ditë në takimin tonë virtual që fakti që unë s'kam provu heroinën nuk do të thotë që nuk e di që të bëndëm. Kështu që nuk është domosdoshme të provojmë gjitha në këtë jetë. Mund të provojmë ca gjëra për të cilat jemi kurioz, por nuk po them që se e di që titulli do jetë si droge, ku di ose çfarë, por jo. Ja, nuk është e thënë se do jem dhunë, nuk e bëj titullin ashtu. Zbute dorën. Do ta zbut. Po jo, nuk e nuk kam dërmë ta bëj. Ne se besoj që diku do takojeni dhe do i flisni këto, po, mbetet pastaj për të parë çdo flitet më vonë. Nëse dëgjoj, u them që Ermal Mamaçi edhe pak kohë do merret me këto punë, do gjeni një gjë tjetër, është djalë kreativ. Kështu që besoj kur të merret me biznesin tjetër, do kemi kohë të flasim për të shkuar. Shumë shpejt do ndrojë. Po mirë, mbetet për të parë. Po dëgjoj mua.